Ju përshëndes gjithëve, sapo dola nga Instituti i Mjekësisë Ligjore. Dua t'ju vë në dijeni që para 2 ditësh kam bërë kallëzim në Drejtorinë e Policisë Tiranës për dhunën që më shkaktuar në protestën që ndodhi para pak ditësh në bulevardin Dëshmorët e Kombit, një dhunë e pajustifikueshme nga policia, ku përveç se kam marrë spraj në 3 drejtime, spraj shumë të fortë, jam goditur 2 herë me shqelma nga 2 policë ndryshëm dhe 1 herë në fytyrë me skafandër dhe 2 herë pas qafe me skafandër. Për këtë arsye kam qenë shtruar në spitalin ushtarak, ose siç njihet ndryshe spitali i traumës, ku pas ekzaminimeve kam marrë dhe epikrizën. Për të gjitha këto arsye unë kam bërë këtë kallëzim për të dalë e vërteta në shesh për dhunën policore që kam pësuar dhe sigurisht do të doja t'i bëja thirrje institucioneve që të marrin masa, të nxjerrin para përgjegjësisë policët që më kanë dhunuar barbarisht. Flas për rastin tim, por kjo do të shërbej si këmban alarmi për dhunën policore që është ushtruar në atë protestë apo nëse kanë ndërmend për të ushtruar në protestat e tjera. Nga ana tjetër, ju duhet ta dini besoj që unë akuzohem tani nga policia, kam një procedim penal për dhunim të forcave të policisë për shkak të detyrës. Ju i keni parë videot shumë mirë dhe e dini se çka ka ndodhur me mua dhe tani policia nga që nuk ka fjalë dhe është në faj në raport me mua, më ka bërë një akuzë aq të pabesueshme sa që të hidhet balt pikërisht mbi këtë ngjarje. Por ju e dini që unë të vërtetave do t'i shkoj deri në fund. Kjo është kauza ime, unë vi nga aktivizmi, kurrë nuk kam pasur probleme në për protesta, është hera e parë, por t'jeni të bindur që unë do t'i shkoj deri në fund. Pres me shumë vëmendje zhvillimet që do të vinë nga ky institucion apo nga policia në përgjithësi.